Mirë se vini në Golden Truth Tarot të shtrenjtët e mi. Për para se të filloj videon për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website im mund të gjeni tarot e para shqiptare, orakullin e kristaleve, të dyja pakot vinë bashkë me librin udhëzues që ju mëson se si t'i lexoni vetë letrat tarot dhe letrat e orakullit, mund të gjeni gjithashtu dhe kalendarin honor për vitin 2024, aty keni shumë informacion në lidhje me ciklet e hënës, datat për se cilin cikl, ritualin e hënës së re, ritualin e hënës së plotë, ku duhet fokusoheni gjatë se cilës periudhë dhe ju ndihmon që të realizoni dëshirat, planet tuaja. Por mund të gjeni dhe stolit me kristale dhe me gur të çmuar 100% natural që unë i kam marrë këtë vit në janar tek panairi më prestigjioz në botë i gurve dhe kristaleve që zhvillohet këtu në Amerikë, në Arizona, në Tucson, Arizona. Të gjithë byzulykët, si që shikoni, janë të përgatitur, janë handmade, të përgatitur nga vetë unë. Keni dhe unaza, keni varse, keni vatë të ndryshëm, nësi u pëlqen diçka, sasit janë të limituara. Nëse doni që të rezervoni një leximprivat me mua, atëherë futuni tek website-i, linkun e gjeni poshtë kësaj videoje, tek përshkrimi, por shumë thjesht, www.goldentruthtarot.com. Aty mund të gjeni të gjitha produktet e mia, të gjitha shërbimet, gjithçka. Disa produkte gjithashtu i gjeni edhe tarot dhe letrat e orakullit, i gjeni edhe në etsy.com dhe në amazon.com dhe sigurisht dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës. Ju falenderoj shumë që qëndruat me mua në këtë video të shkurtër prezantuese dhe tani le të kalojmë tek parashikimi për këtë muaj. Faleminderit. Tani le të fillojmë me parashikimin e muajit maj për shenjën e Bërçiapit. Bërçiap java e parë e majit do të sjellë disa ndryshime të papritura në aspektin financiar, ndryshime që do t'ju shqetësojnë, që do t'ju mërzisin, sepse do t'vinë nga hiçi dhe do t'ndikojnë tek jetesa juaj. Për disa prej jush, kjo mund t'jetë një situatë ku do t'zbuloni që qeraja e shtëpisë do të rritet, nëse jeni në fazën që do t'rinovoni kontratën, do t'jetë një rritje e ndjeshme, dhe do t'keni ato pikpyetjet, a ja vlen të qëndroni në këtë banes, apo të ndryshoni të shkoni t'i ku tjetër. Për disa Bërçiap mund t'jetë një situatë ku zbuloni që keni fatura që janë të rëndësishme që duhet i paguani dhe janë të larta, nuk keni mundësi, nuk i kishtit logaritur brënda bugjetit tuaj mujor, disa persona mund zbulojnë që kanë probleme me makinën, që duhet i regulojnë me pa tjetër dhe po prap kostu ja shgogja e lartë. Nëse prisni ndihmë financiare nga familjar apo nga një person që mund t'jeni edhe në një marrëdhënie romantike dhe merrni ndihmë nga ky person, shikoj që kjo ndihmë do të shkëputet, ky person do të largohet për arsye të ndryshme, do të largohet, do të ndodh pjesa ose do t'ju thotë që nuk ka mundësi që t'ju ndihmoj më, dhe kjo do të krijojë një kaos, do të krijojë shumë vështirësi për ju sepse mbajtja e të njëjtit stil jetese do të jetë goxha e vështirë. Në disa raste dhe këtë e shikoj si një situatë pak më ekstreme, po e ndjej si mesazh për ta ndarë me ju, për disa Bërçiap mundet të ndodhin edhe shkurtime në aspektin e punës. Do t'ju thoja, tregoni të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, zakonisht në kompanitë e mëdha nëse dëgjoni tash e theme në përmjet stafit që kam dëgjuar që do bëjnë shkurtime të tjera, mos prisni derisa të bëhet faktike dhe të mbeteni në këtë vështërsi, por merrni masat, filloni, kërkoni për vend tjetër pune, bëni aplikime të ndryshme që nëse ndodh kjo situatë jeni të përgatitur të keni diçka tjetër, një opsion tjetër dhe mos ta ndjeni shumë pjesën që jeni pa punë. Kjo do ishte gjëja më e mirë që mund të bëni. Edhe shikoj këtë situatë si diçka që për momentin do t'ju duket vërtet e vështirë, pse po ndodh, por është po ndodh e gjitha në mënyrë që ju t'jeni sa më të pavarur Bërçiap dhe t'jeni sa më shumë në potencialin tuaj papritur nga të tjerët. Në javën e dytë energjia e magjistares më tregon për ata Bërçiap që e kanë
mërkurin të theksuar në hartën e tyre astrologjike. Çfarë duhet të them me këtë? Pra, nëse ti je Bricjap, ke diellin në Bricjap dhe ascendenten ose hënën e ke në Binjak ose në Virgjëresh, ose ke mërkurin në Binjak ose në Virgjëresh, atëherë kjo është energjia jote dhe më tregon që ti ke shumë potencial brenda vetes dhe ke atë aftësinë që pavarësisht rrethanave, situatës që të sjell jeta, ti gjithmonë di të ngrihesh në këmbë dhe kjo është një nga ato sfidat që duket shumë e vështirë në momentin që do të ndodh, po që do të jetë diçka që do të shty në drejtimin e duhur, do të jap atë iniciativë që ti ke, që ti ke nevojë. Ndërkohë për bricapët e tjerë, e shikoj që ke një person afër teje që ka ata që janë në një lidhje me dikë që ka ascendentin ose shenjën e diellit në Binjak ose në Virgjëresh, shikoj që ky person më shumë se sa ju ka ndihmuar, më shumë ju ka sjell probleme gjatë kohës që keni qenë bashkë në lidhje, sepse gjithmonë ka ide, ka gjëra shumë interesante që do të realizoj, ju premton shumë dhe jeni ju ata që mbani peshën e detyrimeve, faturave, e gjërave të përditshme. Pra keni këtë person që fluturon, le të themi, që ndëron, që thotë do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, mos u mërzit, un kam këtë ide, do realizojmë këtë gjë, e të tjera, dhe kur të kemi këto para, gjithçka do jetë shumë mirë, ti nuk do kesh më nevojë të punosh, se un do kujdesem për ty. Ndërkohë që faturat i paguani ju, ndërkohë që shpenzimet i hiqni ju, ndërkohë që përgjegjësitë i merrni të gjitha ju. Dhe do të ndodhë e gjitha kjo rreth datës 8 maj, ku kemi edhe hënën e re në shenjën e demit. Hëna e re shënon gjithmonë një fillim të ri dhe kur është në dem, të bën që të reflektosh mbi parat, mbi pronat, mbi gjithçka që ti e ndjen si me vlerë edhe që ty t'jep siguri, pra vendi ku ti jeton, ushqimi, gjithçka që është e prekshme materiale që ne na bën të ndihemi të sigurt. Do të jetë një kapitull i ri, do të bëj të reflektosh mbi këtë situatë në lidhje me raportin në çift, por edhe me veten tënde që të kesh komplet pavarësi totale dhe të jetosh brenda mundësive të tua. Java e tretë me dyshin e kupave më tregon që pavarësisht dashurisë dhe suportit maksimal që ju gjithmonë i keni dhënë këtij personi, personit që ka gjithasht Binjak ose Virgjëresh, tani jeni në një fazë që keni kuptuar se dashuria nuk mjafton. Keni nevojë për vepra, keni nevojë jo vetëm për fjalë, po keni nevojë që ky person të mbarë përgjegjësi dhe t'ju ndihmoj, sepse thoni kur ti ke kaq shumë dashuri ndaj meje, atëherë pse më lë në këtë situatë që unë duhet të vazhdimisht duhet të përpiqem, duhet vuaj, duhet paguaj, duhet bëj të gjitha këto vetëm, ndërkohë që ti ndjek këto ëndra që janë ëndra që ndoshta mund të edhe mos realizohen kur. Sa i madh është durimi juaj, sa shumë jeni të gatshëm të prisni e të prisni derisa gjërat të realizohen. Dhe shikoj që ka një ftoje, ka një lloj distancimi që do të ndodhë sepse e shikoni ju janë hapur syt ndaj situatës që ky person ka më shumë fjalë se sa vepra dhe tani doni të shikoni vepra konkrete. Doni të shikoni fakte, doni të shikoni që ky person do të jap kontributin një lloj si ju në raportin në çift. Dhe kjo do të ndodhë edhe rreth hënës së plotë, që e kemi me datë 23 maj në shenjën e shigjetarit. Dhe kur është hëna e plotë, gjithmonë arrin gjërat kulmin, një situatë specifike në jetën tonë arrin maksimumin, arrin kulmin. Dhe në energjia e shigjetarit na bën që ta shikojmë situatën për atë që është, pra jo të kapemi tek fjalët, tek ndjenjat, tek emocionet, tek përfshirja momentale, po të na hapen syt ndaj pasqyrës së përgjithshme, ndaj gjithçkaje që po ndodh dhe për të bazuar tek faktet, jo tek premtimet, jo tek ëndrat, jo tek ato synimet. Plus që shikoj për disa bricjap, ju keni lënë planet tuaja më njanë, keni lënë dëshira tuaja më njanë në mënyrë që të kujdeseni, në mënyrë që të përkranit i bëheni krah dhe support
partnerit ose partnerës tuaj dhe tani ka ardhur momenti që ta ktheni fokusin tek vetja dhe tek dëshirat që ju keni. Nga orakulli i kristaleve, guri për ju për muajin maj është syri i tigrit. Fokusohu tek qëllimet e tua dhe mos lejo askënd të të dekurajoj. Guri i tigrit është një gur shumë fantastik për të na dhënë guxim, kurajo, për të ndjekur dëshirat, planet tona, është një gur shumë i mirë edhe për biznes, për personat që duan të marrin një iniciativë, të hapin një biznes, nëse keni frikë apo keni dyshime, të mbash syrin e tigrit të ndihmon që të komunikosh më me konfidencë me të tjerët, të jep atë vendosmërinë që ty të duhet, është një gur shumë i fortë mbrojtës, gjithashtu të mbron nga energjitë negative, është një gur shumë i mirë për të mbajtur edhe në makinë, kur jep makinës, ose kur udhton, për të mbrojtur që mos kesh probleme, mos kesh aksidente. Një gur vërtet fantastik për njerëzit që kanë nevojë për pak shtys, për pak motivim, që kanë nevojë edhe të kontrollojnë anën e tyre emocionale, nëse keni shqetësime me ankthin, me stresin, apo jeni shumë të ndjeshëm, gjithashtu syri i tigrit ju ndihmon që të jeni më të balancuar. Këto dy lloje, këto dy versione mund t'i gjeni tek website-i im të listuara, linkun e gjeni poshtë kësaj videoje, por edhe tek përshkrimi i videos. Janë këto dy varietete të ndryshme me këto gurët edhe me gurin e zi. Futuni tek website-i nëse jeni të interesuar, mund t'i porosisni. Dërgesat bëhen në të gjitha vendet e botës. Por shoqë që duhet merrni një vendim, një iniciativë, sepse situata nga ana financiare britjap në javën e fundit do të jetë vërtet e vështirë. Ju do të bëni maksimumin që ta mbani gjithçka të balancuar, por keni kaq shumë detyrime, kaq shumë shpenzime sa do të jetë gati e pamundur që ju vetë të arrini të paguani gjithçka dhe t'ja dilni vetë. Është pak më i qetë situata se sa fillimi, pra mund të bëni diçka, ndoshta merrni një kredi, ndoshta merrni bëni një aplikim për një kartë krediti që të paguani disa borxhe, dikush mundet edhe të aplikoj për një punë të dytë, diçka part-time, si një burim dytësor të ardhurash, po duhet parë nëse situata është në këtë pikë, çfarë mund të bëni, ku mund t'i ulni disi shpenzimet në mënyrë që të jetë diçka më e menaxhueshme. Nëse jeni në një zonë që qiraja siç ju thashë është shumë e lartë, ndoshta ose keni dy dhoma kuzhinë apo tre dhoma kuzhinë, ndoshta do ishte më mirë që të ndryshonit ambientin apo të ndryshonit në një apartament që ndoshta është pak më i vogël, diçka që të jetë më e menaxhueshme të paktën për një kohë, të paktën ndoshta për një vit derisa ta mblidhni veten, të jeni më mirë nga gjendja ekonomike, të keni mundësi që të shlyeni disa borxhe që keni dhe të jeni në një fazë që e keni situatën më shumë nën kontroll. Por e shoh të gjithë këtë si një iniciativë për t'ju shtyrë në drejtimin e duhur, për t'ju shtyrë që vetë ju të vendosni, mos të prisni nga personat e tjerë. Kjo është një nga mesazhet kryesore që po marë për muajin maj, mos prisni nga të tjerët bërcjap, merrni vendimet vetë, bëjni gjërat aq sa keni ju mundësi, aq sa ju mund t'ja dini, ose si që i themi atë shprehjen popullore që shtrini këmbët sa e keni i organin, ju vetë, dhe ata bërcjap që janë në një marrëdhënie në çift, ku nuk janë gjërat të ndara në mënyrë të barabartë dhe nuk keni suportin e mjaftushëm, ndihmën e mjaftushme dhe jeni ju ata që mbani peshën më të madhe, atëherë duhet vërtet që ti diskutoni gjërat, shikoni edhe se çfarë vendimi do të merrni, sepse kjo situatë po ju rëndon shumë e shumë dhe nuk ja dilni dot në këtë formë. Nuk ja dilni dot, do të jetë diçka që do të vijë një moment që do duhet vendosni ose personi tjetër duhet punoj më shumë, të bëj diçka, ta marr punën më me seriozitet dhe t'i lër këto planet, këto ide që ka që nuk japin rezultate.
ose ju vetë, nëse kjo situatë nuk ju jep zgjidhje, atëherë do duhet të distanconi dhe të bëni aq sa keni mundësi ose të gjeni dikë që ju respekton, ju përkrah me të njëjtën dashuri dhe të njëjtën përkushtim. Por mbi të gjitha, nëse keni lënë planet tuaja më njanë për hir të dashurisë dhe dashuria nuk ju ka shpërblyer në të njëjtën formë, atëherë ktheheni fokusin tek vetja, ato plane që i keni pasur zbatojeni. Nëse keni dashur të hapni një biznes apo të bëni një ndryshim nga ana profesionale, ky është momenti. Ndonjëherë duhen disa faza krizash, disa faza ndryshimesh që të na japin atë shtysën që na duhet, që të shkundin rutinën tonë të përditshme dhe të na nxisin që të marrin vendime e ta përmirësojmë veten tonë. Unë ju uroj të gjithëve një muaj të mbar, ju që e gjetët veten tek ky lexim, uroj që ta menaxhoni situatën në mënyrë sa më të mirë që të jetë e mundur dhe kjo të shërbej si një nga ato pikat pozitive në jetë ku e ktheni kokën pas në kujtime dhe thoni ishte mirë që më ndodhi ajo që situata pastaj e mora veten dhe situatën në kontrol dhe tani jam në këtë fazë të mirë, në këtë fazë pozitive. Nëse ju pëlqeu si leximi, lutem shpërndajeni edhe me miqtë dhe familjarë të tjerë, bëni follow, subscribe, abononi, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj dhe bashkë do të dëgjohemi në videot e radhës. Ju uroj gjithë të mirat, miropafshim.